Alianca për Shqiptarët akuzon Driton Ganiun, drejtori shkollës fillore 26 Koriku, Shutori Zar, për keq përdorim të buxhetit. Si pas tyre, po bën investime të panevojshme në renovimin e kësaj shkolle. Si shton nga kjo parti, para 2-3 viteve e njëta shkollë është rindërtuar dhe shtojnë se drejtori nuk posedon kushtet për të qenë drejtor, sepse nuk i plotëson kushtet nga inspektorati. Drejtori i kësaj shkolle, i cili është vëllai i kryetarit të komunës së Çajirit, Visar Ganiu, pasi u emurua në mënyrë antiligjore me diktat të ministrit për arsim, po vazhdo me kështë përdorimin e buxhetit të shkollës. Së fundmi ai ka filluar ndërtimin e rrethojave të shkollës, pas një nevojë dhe arsyetim, sepse shkolla ka rrethoja metalike të ndërtuara para 2 viteve. I njëti drejtor ka filluar edhe fasadimin e shkollës, por edhe kjo investim është kryer para pak kohësh dhe fazada është rrësisht e re. Ndërsa drejtori Driton Ganiu vlerëson se ky renovim është i nevojshëm, sepse siç tha, fasada është para 13 viteve. Është një si renovim i shkollës, më thonë nuk është e vërtetë se fasada është e ndrumë para 2 viteve, po është më shumë se 2-13 vjet ose 15 vjet ka lidhe me rrethojën. Ne, si që shifni edhe ju këtu, rrethoja nuk ka anash dhe përshkak se mos të ndojmë rrethoj të rej anash që nuk shifet shumë, e kemi ba për para shkollët që shifet rrethoja e rej. Përveç kësaj, nga Alianca për Shqiptarët, Ganiu na akuzojnë edhe për veturën e tij të shtrenjtë, ndërsa si shton nga kjo parti, arsimtarët tjerë mezi po mbijetojnë. Por drejtori Driton Ganiu shprehet se ka biznesin e tij privat me vetura dhe thekson që kjo nuk ka të bëjë me postin e tij si drejtor.